Unë jam I lindur në Prizren, edhe pse mas pak të kohë kam kaluar në Prizren duke shtektuar njëherë në Turqi një kohë të gjatë. Para se të ndodhin demonstratat, unë ika nga ushtria që të vizitoj familjen time në Prizren. Jam sepse ju keni mbajtur edhe ekspozita personale dhe individuale. Në atë kohë, unë nuk isha aq entuziast për fotografi. Dashuria e madhe dhe pasioni për fotografi u lindë shumë vite më vonë. Pra, imazhet ishin ato që I dhanë një konfirmim përëndimit se çfarë po ndodhë këtu. Qëllimi ishte që artistin të fotografoj bashkë me veprat e tyre të artit në një mardhanje shumë, si them, fluide. Nuk I haron për tër jetën, edhe e ndjen atë gjendjen shpirtërore të tyre, atë energji. Prandaj, në një fotografi duket edhe vetë autorit, duket edhe ambienti.